Si ishin kontaktet me njerëz lokal? Qysh është jeta në Afrikën e jugut? Ka diversitet si natyrë, po ashtu edhe prej regionit, nështë në region? Ne kemi arritur në Johannesburg, nga Zürichu, edhe me thonë drejten, kontaktet janë, na kam prit këta venda se të shumë mirë, kemi qenë shpite të tyre, në familjet të tyre, kemi kontakte, është interesant, kjo pas përfundimit apartheidit, ka një shife që ka një progres në raportet ndërmjet njerëzve, ndërmjet atyre problemeve që i dim që kanë qenë më herët. Janë shumë mikpres, janë shumë butë, pak të në ata që ne kemi taku, janë jashtëzakonisht, janë shumë mirë. Me të drejtën nuk kemi qenë në për zona që mund të konsiderohen me risk, por pjesa më e madhe është e sigurt, ka një diversitet jashtëzakonshëm kulturor, etnik, po ashtu dhe geografia shumë interesante. Afrika Jugut është shtetë shumë i madhë, 111 herë teritori Kosovës, do më thonë mund të marrë shmëment, është po, sa një pjesë e madhe Europës, distanca veri jug është 2400 km në via ajrore, që do më thonë ka një teritori të jashtëzakonshëm edhe përfshin geografikisht nga jugu që është më afër polit jugor, që ka këto qytetet Cape Town, qytet ku ka një geografi më shumë vegetacione, me brigjeve bregdet, brigjet për thyme, në veri bëhet më i thatë në drejtim parkut nacional Krugeri, që është parku më i madhë ndër më të mëdhejt në Afrikë, sa dyfishi teritorit Kosovës ishte, është më i thatë, është më malor, por është shumë interesant. Për ne është natyrisht se europianë dhe guzhina më ndryshe, janë të ca eksperienca interesante,